A se në të regon shumë. Ka të regon karakter. Ka të regon karakter. Ti dinjitos, ndaj vetëm ndaj Paulus dhe jon ti jetë shpërshëndruar me goca atjera si që kemi parë gjatë. Në fakt. Dua ta falenderoj shumë se realisht më ka bërë të ndjem shumë mirë dhe shumë e veçantë. Po. Paula, unë du të thuj diçka. Ke nuk është vetëm një loj, nuk është vetëm një loj, nuk është vetëm një sfidë, nuk është vetëm një program, po është jetë. Edhe çfarë ti je ti, ti shejoje sa më shumë. Mos e vdo kohë asnjëherë veton tatë. Ke mesazhin. Ti po ti ishe 20 vjeç, ç'do i bëj kësaj? Wow, wow. Se vetë ka shumë fillim. E di ti. Po thotë Benjada sot, a ti sa vjen 20 vjeç? Kaç, vetëm kaç. Sërse është më shumë, 26 është po. Fix, 28. Mund të flasë edhe unë përsa e përket kësa situatës. Jo, Miftar, ti s'ke të drejt fjallë, pusha, mos falë. Fol, fol, Miftar, që të thoi diçka? Dhe Paula për ty. Edhe unë jam shumë falinderus që kam marrë në këtë program, edhe kam njoft njerës të kash mirë se që janë këta këtu edhe ata që kanë ikë, por jam shumë i lumtur që kam taku një person, si që është Paula. Edhe unë e vlerësoj shumë se e di kapacitetin që ka Paula për modën edhe për çdo gjë që ka të bëj me modelingun, edhe këtë gocën du pa tjetër ta shumë finale, sepse finales do i duhet një gocë si Paula. A i po fletë për Paula, për finale Paula, kur është momenti ti, fletë për mua dhe kjo është ajo që unë vlerësoj shumë. Në fakt, të surprizë për ty e ka për Paula. Paula diçka ka, por nuk është e qartë vetën e vet. Kalojmë çike skualifikime se kemi kohë. Okay. Tet veta. Shumë nga ju do ikni. Kjo është ari fajon. Tet veta. Shpejt e shpejt. Tet veta do kalojmë në finale. Por, po përpara. Buzqeshja është një dhe vetëm një, ajo është hollywoodiane dhe na jep dental med Austria. Aty keni kombinimin çmim, cilësi. E njoh shumë mirë këtë klinikë, kanë kaluar aty personazhe të rëndësishëm dhe jo vetëm. Është jo vetëm për shqiptarët që vinë nga shteti, por edhe ne që jetojmë këtu për ta frekuentuar. Kështu që Dental Med Austria, vendi i dur, pat aty disa nga miqtë tan, kolegët e televizionit. Jemi gati për fillojmë. Jemi gati.